falsh me kjo. Policëve ju bëj thirrje, mos i detyroni njerëzit për maska. Lërini njerëzit të lirë, mos vini gjoba se një ditë do paguani shtrenjtë për ato gjoba që po vini. Edhe këtyre ministrave, edhe këti Abdullahotit që e soli Trumpin në pushtet e se ndanë. E ka parë në erë Trumpin në ajtëri me maskë, 80 vjetë burë, asë njerësri me maskë. Edhe ajtë duhet të ndjeka të shembull. Edhe të mos tram edhe mos kërcënojnë se u arestua Thaçi për të kërcënuar gjithë politikën e të gjithë janë bërë si pula të lagura. Jo vetëm këtu në Kosovë, po dhe në, edhe në Shqipëri dhe në Balkan. Më burë doli Vučići nga të gjithë, se dhe Rama e drodhi duke vajtën në Washington, bashkë me si pas porosive të Thaçit, edhe Vučići a drodhi Illuminatit dhe vendosin që zgjidhja e konfliktit Kosovë-Shqipëri të këti konfliktit të madh shekullor dhe këti ngershi botëror, një nga pikat më të nxehta të botës që mund të fusë botën në luftë botërore për 24 orë, në rast se shpërthejmë ky konflikt në një luftë të nxehtë, të tre këta vendosin, ja drodhin Sorosit dhe Illuminatit dhe shkuan në Washington dhe thanë që Parisi dhe BE-ja dhe Illuminati që kontrollon Evropën nuk e zgjidhin dot të çështën. Dhe Rama dërgoi ministrin e jashtëm, 4 shtator ishte më duket ai takimi i parë që u anullua për shkak se u thirr Thaçi në gjykatë speciale nga prokuroria. Thiri pandehur dhe Vučići doli bur, Rama e drodhi, përshëndeti Bidenin, një president që shan gjithë ditën Sorosin dhe nuk e kupton lojën se çfarë ndodh në Amerikë aty në Shqipëri. Presidenti Meta i cili përshëndet Bidenin, domethënë një politik të ngatruar, domethënë të pakuptueshme, kupton? Ndërsa Vučići doli më bur dhe më zgjuar. Tha unë jam me Trumpin, tha, edhe do të jem me Trumpin, tha, dhe Trumpi ka fituar. Pse? Sepse Vučići ka informacionet e shërbimeve sekrete ruse. Dhe presidenti Putin është një nga presidentet që nuk e ka urruar Bidenin, sepse Putini e di se çfarë ndodh dhe Putini është në aleancë me Trump. Me që jemi të intuita do të lirohet. Bideni është me kinez. Po, a do të lirohet?